Shkojm drejt për drejt tek zhvillimet e Komisionit Sigurisë Ndërruar Shikues, e ka fjalën drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit Ardi Veliu, po zhvillohet online. Vjedhjet e bankave, cilat kanë pësuar një rritje me 5 vepra. Në kualifikimin që ne u bëjmë, themi banka, në fakt kanë qenë bankomate, ja kanë qenë bankomate cilat mekanizmi i goditjes të tyre kanë qenë duke përdorur eksploziv për shpërtymin e tyre, dhe ne kemi bërë të mundur gjatë vitit 2020 i zbardhin të 5 akto raste, dhe autori i dyshuar, i provuar edhe me metoda shkencore, është arrestuar para një jave, është banori i Fushkrujës. Kështu që për vitin janë të zbuluara, por duke qenë që raportojmë për vitin 2019 dhe në respekt të statistikave të raportuara dhe në institucionet e tjera, jam i detyruar që ti raportoj të pas zbuluara. Në fakt, janë të zbuluara dhe do të raportojmë për këtë periudhë viti. Dhe do të raportojnë si ngjarje të vjetra të cilat janë të zbardhura. Krimet mjedisore, si ndërtimi i paligjshëm dhe vepra penale të tjera kundër mjedisit, janë evidentuar 2545, krahasuar me vitin e kaluar, rezulton se ka ndodhur 1719 vepra penale me një rritje prej 826 vepra penale më shumë. Lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit ka qenë dhe mbetet ndër prioritetet tona kryesore, ku është përqendruar vëmendja jonë. Kështu, vepra penale në fushën e korrupsionit janë evidentuar 1286 të tilla, ose 307 vepra penale më shumë krahasuar me ato të evidentuara në vitin 2018. Për këtë periudhë janë verifikuar, hetuar dhe sekuestruar shumë prona dhe llogari bankare që janë vënë nga veprimtari kriminale e personave dhe grupeve kriminale. Konkretisht, janë kryer 6897 raste të verifikime e pasurore për asetet kriminale, si dhe në 128 hetime pasurore, nga 118 hetime të kryera për vitin 2018. Këto kanë bërë të mundur sekuestrimin e 95 milion euro pasuri të luajshme dhe të paluajshme, llogari bankare para kesh, që janë vënë nga veprimtari kriminale e individ apo grupe kriminale prej të cilave. Në vlerën mbi 39 milion euro janë sekuestruar për pastrim parash. Në 56 milion euro janë sekuestruar për kryer e veprimtarisë kriminale sipas ligjit të parandalimit dhe goditjes të krimit të organizuar, trafikimit, korrupsionit dhe krimeve të tjera nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë. Në krahasim me vitin 2018, këtë vit janë sekuestruar mbi 56 milion euro më shumë, e konkretisht 17 milion euro më shumë për veprën penale pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarin kriminale dhe 38 milion euro më shumë në zbatim të ligjit të sipërcituar. Goditje të rëndësishme u janë dhënë grupeve kriminale të krimit organizuar. Kështu, janë goditur gjithsej 43 grupe kriminale prej të cilve. 23 grupe kriminale me aktivitet në prodhim dhe shqipje të, trafikimit të narkotikve. 5 grupe kriminale në kultivimin e lëndve narkotike. 8 grupe kriminale me aktivitet në fushën e krimit ekonomik financiar. 6 grupe kriminale me aktivitet në fushën e trafikeve të paligjshme. Një grup kriminal me aktivitet në fushën e krimeve ndaj pasurisë. Janë zhvilluar 361 operacione policore në fushën e krimit organizuar dhe krimeve financiare. Nga këto, 192 operacione policore në fushën e narkotikve, për të cilve 60 operacione në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. 65 operacione policore në fushën e trafikeve të paligjshme, për të cilave 23 operacione në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. 104 operacione policore në fushën e krimit ekonomik financiar, për të cilave 4 operacione në bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar. Janë evidentuar 1618 vepra penale të trafikimit të lëndëve narkotike dhe janë zbuluar 1531 ose 95% e tyre. Janë implikuar në këtë veprimtari 2180 autor, nga të cilët 940 ose 43% prej tyre janë arrestuar apo ndaluar, dhe 70 ose 3% prej tyre janë shpallur në kërkim. Vëmendje veçante është kushtuar edhe luftës kundër kultivimit të bimë narkotike. Në zbatim të detyrave që rrjedhin nga plani kombëtar kundër kanabisit 2018-2020, kemi marrë dhe po zbatojmë të gjitha masat e nevojshme planifikuese, organizuese dhe operacionale. Për të qëllim, janë ndjekur me përparësi dhe veprimtarit
e strukturave tona për realizimin e detyrave që kanë të bëjnë me goditjen e aktivitetit të trafikimit dhe shpëndarjes së falave të kanabisit. Për sensibilizimin e komunitetit në parandalimin e kultivimit janë zhvilluar 609 takime me pjesëmarrjen e 14.725 personave, cilat kanë marrë pjesë edhe drejtues të institucioneve shtetore, drejtues të organeve të pushtetit vendor, të administratës publike vendore, përfaqësues të shkollave e të tjerë. Janë kryer 112 monitorime ajrore ose 311 orë fluturimi dhe në përmjet tyre janë identifikuar 909 raste se janë azgjesuar 31.899 bim narkotike. Pra, këto bim narkotike janë identifikuar nga monitorimi ajror. Si rezultati punës parandaluese të policisë, kemi tregues më të mirë në drejtim të goditjes së kësaj veprimtarie. Janë evidentuar 400 se të duhet ndajmë monitorimin ajror që bëhet nëpërmjet teknologjisë dhe punën parandaluese që bën vetë policia e shtetit nëpërmjet kontrollit të territorit me organizimin e shërbimeve të cilën ajo ka në territor. Janë evidentuar 453 vepra penale dhe nga këto 409 raste kultivimi janë zbuluar 235. Janë konstatuar 1607 vende. Ktu raportimi është duke përfshirë edhe gjetjet që janë bërë monitor nga monitorimi ajror në këtë rast. Megjithëse 90.175 bim narkotike të azgjesuara, pra këto janë bim narkotike të azgjesuara, jo të zbuluara dhe të lëna të evident të mbjella nga trafikantët dhe trafikantët të kenë vazhduar vjeljen e tyre. Gjithashtu, janë proceduar penalisht 193 autor, administrator të njësiveve administrative, përfshir, kryeplek, fshatrash, inspektor të shërbimit pijor, si dhe punonjës policie, për vepër penale, shpërdorim i detyrës apo moskallëzim i krimit. Në fushën e trafikeve të palikshme, janë evidentuar gjithsej 1674 vepra penale, nga të cilat janë zbuluar 1631 ose 97.4% e tyre. Në krahasim me vitin 2018 janë evidentuar 209 më shumë ose 14.2%. Kjo rritje vjen si rëdhoi e shtimit të evidentimit të vepra penale, kalimi palikshëm i kufirit dhe trafikimi të mjeteve motorike, ndërkohë që kanë ulje të ndjeshme tendencat e trafikimit të armëve dhe municioneve. Siç e dini, gjatë vitit 2018 dhe 2019 ka një fluks të shtuar të flukseve migratore të shtetasve nga zonat e konfliktit, siç është Siria, Afganistani, Iraku dhe cilët prej vitesh gjenden në Greqi dhe mundohen që nëpërmjet kufirit të gjelbër të kalojnë nëpërmjet vendeve të Bashkimit Evropian. Pavarësisht se ne operojmë së bashku edhe me strukturat e përbashkëta të Frontexit dhe kemi thyer një numër të konsiderueshëm të këtyre shtetasve, përsëri ka një fluks të shtuar në rast se shikojmë tendencën e viteve më parë për të përdorur vendin tonë si një vend kalim të mundshëm drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Në fushën e pastrimit të parave janë evidentuar 434 vepra penale, zbuluar 391 ose 10% e tyre, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit më parë, konstatohet një trend si në evidentim të tyre, ashtu edhe drejtim të zbulimit. Janë evidentuar 3332 vepra penale në fushën e krimit ekonomiko-financiar, nga të cilat janë zbuluar 3044 ose 91.4%. Në krahasim me vitin 2018 janë evidentuar 3 vepra penale më pak. Gjatë këtij viti janë evidentuar gjithsej 5652 vepra penale në fushën e shkeljes së rregullave të trafikimit rrugor, nga të cilat janë zbuluar 5061 ose 94% e tyre. Në vitin e kaluar kanë ndodhur 5713 vepra penale ose 61 vepra më pak. Edhe pse ka një ulje në krahasim me 2018-ën, përsëri mbetet shqetësim numri i lartë i viktimave dhe i aksidenteve rrugore me pasoja të rënda. Për këtë vit, kanë ndodhur 1498 aksidente të rënda me 227 viktima ose 213 të plagosur rënd, nga 1718 aksidente të ndodhura në vitin 2018 me 213 viktima dhe 312 të plagosur më rënd. Pra kemi një diferencë përsa i përket 14 viktima më shumë në krahasim me vitin 2018, por kemi 70, kemi 85 të plagosur rënd më pak se vitin 2018.
Gjatë viti, strukturat policore janë angazhuar edhe në ballafaqimin e veprave penale të tubimeve të palikshme, ku janë evidentuar 127 vepra penale ose 20 vepra penale më shumë se viti 2018. Vepra penale të cilët janë kualifikuar vepra penale të pengimit të qarkullimit të mjeteve në 96 raste, si dhe vepra penale që cënojnë zgjedhjet e lira në 37 raste. Ndërkohë, janë evidentuar 760 vepra penale kundër punojësve të policisë, 505 vepra penale kundër punojësve në detyrë shtetërore, 460 vepra penale kundër drejtësisë dhe 1264 vepra penale kundër rendit dhe sigurisë publike. Kjo ishte pak a shumë një pasqyrë e situatës të rendit dhe sigurisë publike dhe vepra penale të evidentuara për vitin 2019 nga policia e shtetit. Faleminderit zotit drejtor, faleminderit për të dyja pjesët e raportimit tuaj. Për pjesën e parë që lidhej me masat e marra dhe zbatuara nga IY për situatën e pandemisë, ku unë do të veçoja faktin që në kohë të shkurtër keni arritur që të përshtateni shpejt me situatën dhe të jeni në lartësinë e zbatimit detyrës. Natyrisht nuk është e thjeshtë që një organizatë kaq të madhe saq organizata e policisë. Kemi qenë me zhvillimet e drejtë për drejtë atë Komisionit Sigurisë Ndërruar Shikues që po zhvillohet online, do të shkëputemi tani nga transmetimi i drejtë për drejtë, do të kalojmë në publicitet.